këtij raportimi se një tjetër ngjarje është regjistruar në Kavajë, një plagosje me thikë rreth orës 10:30 minuta ka raportuar policia. Çfarë informacione kemi, çfarë ka ndodhur? Është shtetasi Ilirian Kazazi I cili ka mbetur I plagosur ditën e sotme rreth orës 10:30 minuta në qytetin e Kavajës, konkretisht në lagjën numër 5, ku pas një konflikti për motive të dobta është dërguar me njerë në spital, ndërkohë që duket se autori është larguar nga vendi I ngjarjes. Sa kaq deri në këto momente, pritet që të merret dhe dëshmia e shtetasit në fjalë të plagosur I cili ndodhet nën kujdesin e mjekëve jashtë rreziku për jetën, ndërkohë që policia nga informacionet paraprake që ka marrë deri më tani, është duke u përpjekur të kryejë krehjen e zonës në qytetin e Kavajës dhe të siguroj pamjet filmike të vendit të ngjarjes apo të zonave të tjera në të cilat të mund të jetë larguar autori. Deri në këtë moment e pra jemi në përditësime të lajmit, do të kemi një përditësim të lajmit nëse do të ketë një shoqërim të autorit të ngjarjes. Sa kaq e vetme arsye që na bëhet me dije deri më tani ka qenë për motive të dobta të një sherri banal të ndodhur pikërisht në ato momente. Plagosjen shtetasin fjalë e ka marrë në pjesën e krahut, çfarë ka bërë që të marrë dëme të konsiderueshme, le të themi, por që nuk I rrezikojnë në jetën sipas informacioneve paraprake nga ana e spitalit të qytetit të Durrësit. Kemi informacion në rast se I plagosuri dhe autori dyshuar kanë patur njohjes më parashme, apo ka qenë diçka që ka ndodhur si një konflikt I çastit? Si pas informacioneve të policisë zonës së Kavajës, të dy shtetasit kishin një njohje të mëhershme dhe kanë pasur edhe debate më përpara, por që duket se ditën e sotme debati ka agravuar në një përplasje fizike. Pavarësisht kësaj, është duke u përpjekur të merret dhe deklarata e shtetasit të plagosur, ndërkohë që pritet të kemi një zbardhje edhe të plotë të gjithë motiveve apo ndoshta edhe të një historie, ndërkohë që hetuesia po kryen procedurat përkatëse për të arritur në një përfundim sepse ka ndodhur kjo ngjarje. Me qartë, faleminderit. Faleminderit Aldo për raportimin, për të gjitha detajet që ndavëm ne nga këto dy ngjarje të rënda.